sallallahu alaihi wasallam. Shtaj do thotë kena hi mrena, apëta. Ama e patë edhe vetë, do thotë që ti ki qef me shku da nikun më ban grupa, ama policia nuk qenë, do thotë ban ndales. Ta s'kan faj edhe ata, për atë rësfje se ka lloj njerëz të cilët vinë për lloj shteteve, të cilët do thotë bojnë organizime pa pëlqyeshme edhe pastaj policia do thotë nuk i don. Sa vetë në zërë namaz me falë, xhamia pejgamberit sa me oborin. Po veç xhamia si xhami, do thotë nëse mushët naltë dhe poshtë, thojnë do thotë parafërsisht se i zën që ati ka një 1 milion njerëzi. Do thotë 1 milion njerëzi për më falë për me njëherë. Edhe tash këto janë të planifiku, do thotë me ba apet zgjërimin e xhamisë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam që me mujt me falë ma tepër, po kur ndodh ajo, Allahu alem, Zoti e din mas miri. Ama xhamia është do thotë 2 katë. Ka kati i parë, pastaj edhe ka kati i dytë. Do thotë kati i dytë faktikisht do thotë kulmi i xhamisë. Shka edhe ajo qele do thotë për më falë krejt, edhe kur mushët ke xhamia, do thotë naltë edhe poshtë krejt, i kanë numru prafërsisht janë kanë do thotë 1 milion njerëz. Haqir Akibi po thotë selam aleikum Habibi. Wa aleikum selam, haxhis. Allahu i dhash net, edhe jarujt vllaznit edhe djemt inshallah.